plasërisht mes Robert Berishës dhe Jessica Kadiut, këngëtari nuk i reziston dot fotos me bikini të modeles. Pak ditë më parë bëri xhiron e rjetit deklarata bomb me modeles Jessica Kadiu, e cila pranonte lidhjen me Robert Berishën pasi ai e kishte mohuar kategorikisht. Ajo tregonte se e dashuronte Robertin akoma dhe shpresonte që një ditë të mund të ktheheshin sërish bashkë, duke falendëruar ndërkohë për të gjithë dashurinë që ai kishte dhuruar. Roberti nuk reagoi publikisht pas kësaj deklarate dhe menduam se gjërat u lan me kaq. Mirë po pas një kërkimi në Instagram vumre se dy zogjtë të dashuruar që dikur nuk njiheshin në rrjetet sociale, tani i kanë bërë follow njëri tjetrit në Instagram. Për më tepër, Roberti ka pëlqyer një foto seksi të modeles të publikuar disa orë më parë, ku kishte pozuar me bikini në plazh.